sot do të takojmë dhe duam të digjojmë Zotin Korab Lita. Ai është i 33-ti në listën përfaqësuese të Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës. Dhe natyrisht i lidhur shumë me zonën e Kamzës, me një të shkuar si nënkryetar i bashkisë, po ashtu me qarkun e qytetit, ai kërkon një tjetër mandat për të patur mandatin e dytë si deputet në parlamentin e ardhshëm. Do ta dëgjojmë për të kuptuar çfarë problematika ka zona dhe mbi gjitha çfarë premton ai si kandidat për të zgjidhur për banorët e këtij qyteti, të cilët natyrisht do ta votojnë për të qenë deputeti ardhshëm në parlament. Sot e kandidati është Korab Lita. Na ke sjell derë të shtëpisë, aty ku janë rrënjët e Litajve, kala dobës, duhet di, ti her pasere, edhe kur bisedonin në Tiranë i rikthehesh origjinës. Dëgjoj no. Kundera ka një thënie shumë të bukur. Askush s'është aq i pasur sa të blej të shkuarën e tij. Unë ka dash Zoti dhe fal të parëve të mi dhe zonës ku cilin kam bindur jam rritur, të shkuarën time kam shumë të pasur dhe shumë të larmishme. Kam kujtove një shprehje po ashtu. Jo, o xhaku nuk bëhet barxhaka, din se një derë e madhe ngelet po ashtu në zonë. Në tregove kur po vinim, Litajt janë majt për politik në këto anë. Dëgjo, përveç Litajve, kjo është një zonë në të vërtet e mbushur shumë histori. Dhe edhe vetë dera dhe oxhaku jonë është produkt i kësaj zone mjaft mrekullueshme, e cilat me të vërtet është shumë e pasur me ngjarje dhe histori sa tragjike, po aq edhe ngjarje të cilat kanë hynë histori, duke filluar që nga lufta e Nishit, tu kemi përballë Radomirën, e cila është një lagje e cila përfaqësuesi i saj e kanë ngulur i pari flamurin në Nish, ka qenë flamurtari i Nishit në luftën e Nishit. Pastaj kthehemi edhe tek lufta e qafës Kolesianit ku Kalaja e Dodës ka qenë me gjitha përfaqësuesit e fiseve të tyre dhe përfaqësuesit e tyre me pushkë në dorë për në betejën e qafës Kolesianit, një betejë shumë e larmishme. Ti kthehemi fisit ton, unë me të vërtetë përveç historisë, aq sa jam i gëzuar dhe jam i krenar për historinë e fisit tim, po besoj që këtu ka ndikuar edhe kjo natyre mrekullueshme dhe dalja im, jetën time, fëmirin time ka shoqëruar gjithmonë dalja ime në mëngjes nga dera e shtëpisë dhe këtë pamjet mrekullueshme dhe ajrin e pastër të korabit të kampir ujtin edhe e freskët këtyre gurrave dhe këtyre bjeshkëve. Kjo ka qenë me të vërtet diçka që mua mbush me frymëzim, dhe më bën krenar dhe gjithmonë në Tiranë, kur dikush më pyet nga je, unë i them nga Kalaja e Dodës. Ti më ke sill për herë të parë Kala e Dodës, okej, në një sens, kur nuk bjerë rruga, ose kam përshtypjen që do t'a bëj me frekuencë më të vazhdueshme. Se shef çfarë bukurisht janë këtu dhe pse jo mos më të ardhme. Ama, kanë mbetur ashtu si që keni lënë, do të thënë, shtëpia vjetër, shtëpia familjes, po aq, kam përshtypjen që veç se trajt origjina e thrasin kujtimet, çfarë sjell tjetër këtu? Në fakt të thash që shtëpia jonë është e mbushur me histori dhe ai izolimi 45 vjeçar nga komunizmi që i bëri fisit ton, ndoshta ishte edhe shkaktari kryesor që ne ikëm të gjithë dhe e lam këtë vend, pavarësisht se ky vend është i mbushur me histori edhe na bën shumë krenar. Pasi në këtë vend kjo derë, kjo pamje dhe kjo zonë kanë nxjerrë përfaqësues të saj në lidhen shqiptare të Prizrenit Mustafa Lita me gjithë trimat që kanë qenë të kësaj zone ka siguruar mbarvajtjen e lidhes shqiptare të Prizrenit, kanë nxjerrë Osman Litën, përfaqësuesin e Lumës në Kongresin e Lushës dhe parlamentin e parë shqiptar dhe kanë nxjerrë shumë të tjera, kanë nxjerrë oficer me Akademi Ushtarake paruar jashtë, por fatkeqësisht të gjithë këto trima dhe të gjithë këto luftëtarë cilët i dhanë shumë kombi tyre shkuan në një pikë që në luftën e dytë botërore komunizmi i vrau të gjithë. Vrau 14 pjesëtarë të familjes time dhe duhet të thënë që në vitin 46 në familjen Lita nuk kishte asnjë mashkull mbi 13 vjeç. Ama ju takon juve Litajve tani që jeni sot për ta kujtuar në një mënyrë apo në një tjetër, qoftë edhe zonën. Unë nuk e di si ju vjen ndërmend ta rrihet soni, por kam përshtypjen që keni detyrë brendshme.
Do ta keni sjellë brendshëm. Kjo ide dhe kjo detyrë në fakt është e gjithë zonës. Okay. Kjo zonë nuk ka nxjerr vetëm Litën. Okay. Ka shumë familje të tjera të mëdha, ka shumë familje të tjera që realisht kanë kontribuar qoftë për shtetformimin, qoftë edhe për traditat dhe zonat e kësaj. Kjo është një familje që me të vërtetë emigracionin ose kurbetin, siç quhej më parë, e ka pasur traditë dhe ka qenë një plagë e kësaj zone, por në një farë mënyre kjo lloj tradite i ka bërë të pavarur, qoftë edhe nga sistemi komunist. Ama nëse e rikthejmë pak tek fëmijëria. Unë kuptoj fëmijëri mes shpatash mali edhe mes një zone e cila ti më tregoj që ka qenë një zonë plot me tradita, po çfarë mund të kujtosh tjetër nga fëmijëria jote? Në fakt unë nuk periudhën e sistemit komunist e kam jetuar vetëm si fëmijë. Unë 15 vjeç kam ikur nga këtu, po sigurisht kam atë fëmijërinë e mbushur me atë të gjitha ato lirshmëritë e fëmijërisë, por në sytë mi ka kaluar gjithmonë vështirësia e jetës në këtë zonë, pasi sistemi komunist këtë zonë e la shumë të varfër. Ka pas raste vite që vetëm 3 lek ose 30 lek vjetra ishte dita punës. Dhe unë pata edhe një fatin e keq që në moshën 38 vjeçare më vdiq babai dhe na la 6 fëmijë. Unë kam qenë vetëm 5 vjeç atëherë dhe këtu një rol të madh të pazëvendësueshëm, ose është heroina ime, është nëna ime, e cila na rritë të gjithëve me ndeshmëri dhe përkushtim. Që ndisi e pati mama kur i the sot se po shkoje, po ktheheshe në shtëpi? Në fakt, ajo është një mbështetëse shumë e madhe, imja është një inspiruese shumë e madhe, sepse është, ajo ka qenë gjithmonë, gjithë jetën e saj ka shkuar sakrificë. Është një rrit sakrificës dhe gjithmonë më inspiron, sigurisht më këshillon, herë pas here për t'i marrë gjërat me qetësi, jo gjithmonë duhet të çdo jo çdo betejë fitohet, jo çdo, por gjithmonë nëse ti ngulmon dhe gjithmonë kam ngul për atë që don, bëje me dashmëri se patjetër do arrish. Ndërkohë shtëpia e fëmijërisë është ajo aty. Po. Tek pragu fëmijërisë. Po. Se më kujtoj një nga banorët e zonës. Pra, u ka pas thonë, fisi Litaj, fis me zë, është kala për mbi kala. Shef, ndërkohë këtu është shtëpia e fëmijërisë që do ta rregullonë. Në fakt, po ta shofish pa më parë, këtu duket gjithçka e rënuar, por në fakt ka një fenomen. Edhe vetë Kala e Dodës është vetëm i vend në botë që quhet Kala e Dodës, por që nuk ka realisht kala, por trimëri dhe bëmet e Kalas Dodës i kanë dhënë këtë emrin. Edhe në fisin tim, kjo është shtëpia kur unë linda, sigurisht është shtëpi e realizmit socialist, e ndërtuar në kohën e socializmit, me shumë vështirësi nga babai im i ndjer, por kjo është shtëpia kur unë u linda dhe kjo është dera kur unë ndola dhe siç thashë më parë u kënaqa me pamjen e korabit. Sa i përket pjesës së kalas, pavarësisht se këtu është diçka rënuar, realisht kjo është një kala, pacin këtë shtëpi këtu në kullat e Litave kanë ardhur edhe Bajrambegu, edhe Izboletini, Hasan Prishtina, madje kanë ardhur edhe David Smali me skuadrën e tij, kanë qëndruar 3 natë tek shtëpia e Osmanlitës në kohën kur ato në kohën e luftës ditë botërore kur bënin studimin për luftën e dytë botërore. Pra, në pjesën e historisë dhe të bëmave, kjo është një kala. Por si shifet në pjesën fizike duket e rënuar, por do rindërtohet prapë. Tani do të bëj pyetje politike. Po, ti do të kishe dashur të ishe përfaqësues politik nga këtu? Ai ke menduar më njëherë? Dëgjoj. Në fakt, ajo që më tregove, lidhja me zonën, historia familjes, mundet lirisht kishte çu ty për të qenë po aq përfaqësues politik i zonës parlament. Shiko, unë nuk jam djali më i miri Kalas Dodës. Por në fakt mua më ka qelluar që të merrem në këtë punë, edhe ka 20 vjet që merrem me politikë. Edhe di çfarë është një fenomen, pavarësisht se unë jam nga Kalas Dodës, kisha shumë dëshirë që të isha deputet i Kalas Dodës. Në fakt unë Kalas Dodës e kam në Tiranë gjithë. Dhe besoj që mbështetja e tyre nuk do më mungoj. Pasi do jem një profesor i denj i Kalas Dodës, sigurisht i Kamzës dhe i gjithë Tiranës, por unë epitetin nga Kala e Dodës nuk e heq dot asnjëherë, do të më shoqëroj deri ditën që do vdes, kështu që në këtë rast Kala e Dodës ka mundësinë të japë kontributin për të nxjerrë një djalë të saj, thash, jo më të mirin, por mua më ka qelluar që t'ju kërkoj votën dhe ndihmën këtë radhë. Sepse mund nxjerrë djem edhe më të mirë Kala e Dodës. Kjo nuk gjithmonë ekziston një më i mirë. Për komunitetet që ti i njeh, për punët që ti ke bër, ne
gjithë vëmendjen do ta kemi në Tiranë, zonën e Kamzës, për atë që quhet puna profesionale, po. Angazhimi politik po aq. Po.